Më na ardh pa njoft, dje kish çel Facebookun sot më na ardh, ajo është provokim. Kjo është Bedrit, përshëndetje. Shkojnë e morëm Kopenhagen. Ramadan Reka. Mirë se u gjeta vëlla Islam. Përshëndetje për të gjithë dëgjuesit konstruktiv të Radio Ulpianës që janë yjet dhe engjujt e radios, sepse pa dëgjues nuk kemi as radio, pa radio nuk kemi dëgjues, kështu që i përshëndes gjithë nga thellësia e zemrës, duke i dëshiruar një agjërim të lehtë, inshallah Zoti jau ka pranu. Veç ta përshëndeti një poete të madhe, Fatmire Berishën, e përshëndeti Fatmire shumë. Dan, mirë se na erdhe, respekt për ty, faleminderit shumë që e kishe qit për uh, pavarësi pjesën ku ka ku këna komuniku në te pjesën e bukur në YouTube që kish marrë një shikueshmëri shumë të madhe. Të falenderoj shumë. Mendoj që është po obligim e kemi, obligim e kemi, do me thonë në gjonat pozitive, të mira, të këndshme, do me thonë mi qitë, mi postu edhe me pa njerëzit se si punon Radio Ulpiana, o shumë radio më mësu prej Radio Ulpianës. Po mirë me Dan ti këtë sjellje kaq të mirë për qitë një edukatë të mirë, kulturë të mirë. O vëlla, e ke pas të lindun prej babës, A ka të ka ardhë kjo aty? Qysh? Kjo kulturë, kjo edukatë kaq e mirë. A e ke pas lindur ti, që kur njëherë që sa vitet një Radio Ulpianë, që 6 vite je dëgjues i Radio Ulpianës, kur një jetë asnjë koment keq, asnjë fjalë të keqe, as kur një jetë s'kom dëgju për ty në program. Këshyre, do me thonë, kultura vjen nga familja, do me thonë se familjen e kom pas gjithmonë të mirë, të këndshme, që njerëzit gjithmonë e kanë çmu, e kanë respektu familjen teme se baba em o konën njeri i pajtimit gjaqev, po o konën o luftari 41-ës, kur kanë luftu me Gjermanin. Mm. Pastaj, vllavi em, po ashtu o konën drejtori i hotelit Grand Prishtina, 20 vjet e ka pasën Prishtinën drejt hotelin Grand edhe Kalajën Kaçanik, dy hotela i ka udhëheq vllavi em. Pastaj vllai tjetër o kon shef i fabrikës në cementare, domethonë, unë jam kon një njeri që kum punu sa kum mujtë me gjonat huja si jam marrë po me të mijat, ai vllavi jem i vogli punon sop aty në i regjistron domethonë Rrobat e policëve, armatimin sa harxhojnë fishek, sa veturat jau kqyre këto në, djali i vllavit o shef i njësie speciale domethonë në Kosovë, kështu që krejt jemi një familje me vlera o s'mujmi mi hup. Çika vllait tem, ajo i ka 18 vjet që ta e, e ajo e ka venin e parë domethonë në Evropë për judo që përlan judo, domethonë ata mujnë me pa edhe me hi në YouTube me shkru Leonisa Reka e shohin venin mm -hmm. e parë e kanë kitë Evropën. Dan, sonte kena 5 minuta ose 10 janë për ty për moderim. Po ta lo fjalën ty, sikur të kisha lon ty tash në studion e radio televizion të Ulpiana vetëm dhe të kisha lon Dan unë po shkoj një 10 minuta pi pi ni kafe. Po s'ka problem, unë më konë që i shoh ato në dëgjues të aso mirë, po unë nuk i shoh këto në telefon, ja lexu komentet me... O Dan, veç pak, veç pak. Po, unë muna me majtë me qëtër sen, me naj poezi, me naj po, poezi, minuta dhe i naj, naj poezi, naj apel publit, hajde po ta lo fjalën, veç pe lexoj një koment që me të vërtet për të befasuar. Syrushja thot, unë jem jetë shtatzon me burr zot islam, mos më ofendo se unë që pengoj seriozisht nuk hy në radio. Po a je meti shtatzon, a je met shtatzon, a nënzon, a e problemi yti. Si s'kena thirrë na me na tregu ti a je met shtatzon, e s'po ta lypëm testin e shtatzonisë na ty hiq. Po ti veç rri rahat, nëse je shtatzon, merre vetin me të mirë, qetëso, mos i ofendo njerëzit, edhe mos na kallxo a ki burr, a ki dashnor, se s'po të vesëm na ty sen, as po ta marrëm burrin, as dashnorin, po të nejt rri mirë, mos të nejt natën e mirë. Dan mikrofoni për ty. Jeta. Si qenka jeta kur njerëzit asnjëherë nuk kuptojnë. Gjithmonë njëri tjetrin me fjalë e lëndojnë. Pse nuk nalen pak këta njerëz me mendue, se kjo jetë o e shkurt e shpejt kemi me kalue. Po t'japmi fjalë të mira dhe t'japmi miradi. Ta dojmë njëni tjetrin sikur e don një shoqni. Ta çmojmë ta respektojmë o shokë e vllazni. Se nesër do të shkon nga kjo jetë do të qajmë përsëri. Atëherë ndoshta brengohesh dhe thua, pse s'e dëgjova? Por sa ke i gjallë e shajta e e lëndova. Dikur do të bëhesh vetveten me gjykue. Por at, atëherë është shumë vonë se gjithë kjo ka kalue. Vëllezër edhe motra, ju lutem me ndëgjue. Sa ma shumë njëri tjetrin ne duhet me respektue. E kur të hysh në radi, të hish me mrekulli. T'i dëgjosh dëgjuest dhe t'i përshëndesh një nga një. T'ju dhësh fjalë të mira edhe shumë respekt. Të gjithëve dëgjuesve që janë t'ambël si shërbet. E mos u ban i keq të gjithë m'i lëndua. Se e lëndon ma shumë veten se tjerët mujnë me shkua. Por njerëzit që s'kanë ftyrë e nuk kanë karakter, hinë në radi dhe shiten frajer. Mendojnë se ata emnat i kanë ndryshue, nuk mundet asgjo këtu m'u zbulue. Por ka ardhë koha vllezër shumë e vështirë. Edhe në ndryshosh emrin, çdokush të vlerëson, përmes internetit edhe shpijën ta gjon. E atëherë duhesh shumë me mendue, mos e bjerë vjetën në kësi gjona me veprue. Mos e bjerë punën në internet me hi, me ta gjetë o shpijën në atë vend ku e ki. Se nesër te dera dikush të troket, nuk guxon me dal jashtë, po gruan e qet. I thue më fal se burri nuk o në shpi, Ai mshehet sikur mi menon se ka qetësi, por jo jo, dikush të, të kap edhe të gjen përsëri, por për ata banu i ambël dhe njeri. T'i duash njerëzit dhe t'i respektosh, këtë jetë të lumtur me lumturi ta kalosh, e jo me sharje e hidhërim, mos të dish jetës as gëzim as shpëtim. Prandaj nga zemra po ja tham këtë poezi, Urnoni, urnoni, ejani te Radio Elpiona, se këtu ki mushkri. Kur flet vëlla Islami, edhe bilbylat nalen e këndojnë. Me zërin e Islamit edhe ata pushojnë. Sepse dëgjuesit gjithë i argëton. Nuk din kan ky ta lëndon. Por në qoftë se dikush këta e ka lëndue, dini se ka bo gjynah e kurrë s'ka me fitue. Gjynahet e këtij në krye kanë m'i ra, nesër ka m'i kërku falje, po Islami s'e fal o vlla. Se thot unë ty nuk të kum ngacmu, isha në punën teme në Radio Ulpianë tu punu, ti ja bone sherrin e veten e ke shkatërru. Kjo është poezia unë që ja kushtova, Me plot dëshirë nga zemra e recitova, vëllezër edhe motra shumë ju përshëndes, urime edhe një herë e ishalla Zoti jau ka pranu gjithë ata ditën e sodit që e kanë agjëru. Ma shumë s'pe zgati. Faleminderit shumë Dan. Dan Zoti t'rujt. Shkojna edhe me një kajk Dan, si po thu kajk. Po shkojna bre, shkojna, s'ka problem. Hajde shkojna një të vjetër një kojka që i ki do këngë të mira të vjetra. Oj bardhok me fije fije, çka m'rri vetën nën atë hije. Oj bardhok me fije fije, çka m'rrin vetën nën atë hije. Herë si akull e herë si prush, si kërkush ma ke atë gush. Herë si akull e herë si prush, Si kërkush ma ke atë gush, jam një djalë, fukara, as kam shpi, as kam para, veç dy tela, çiftelis, oj bardhokja e malësis, veç dy tela, çiftelis, oj bardhokja e malësis, jam zën diellin krejt dynjas, Ja merr shpirtin e fukaras, ja nxen diellin krejt dynjas, ja merr shpirtin e fukaras, herë si akull e herë si prush, si kurkush ma ke atë gush, herë si akull e herë si prush, si kurkush ma ke atë gush, jam një djalë fukara, as kam shpi, As kam para, veç dy tela, çiftelis, oj bardhokja e malësis, veç dy tela, çiftelis, oj bardhokja e malësis. Jo Islam. Dan, faleminderit shumë, patëm kënaqësinë që na kënaqe, respekt shumë për ty. Shumë faleminderit për ju e ma bani hallall në qoftë si pak e zgata e morra. E s'e zgate na kënaqe çdo herë sa herë thirr shumë shumë e ndreq atmosferën. Shumë faleminderit për te. Faleminderit për juve Zoti ju bekoftë e natën e mirë. Natën e mirë. E falënderojna shumë Ramadan Rekën nga Kopenhageni. Respekt shumë për Ramadanin, është një mik imi. Shkojna, t'i shkojna tash mesazhet, që me të vërtetë po më shtin me qesh do mesazhe.